Prokurori i Kuksit Edmond Kariqi është lënë në masën e sigurisë arrest në Burg. Ky është vendimi i gjykatës së posaçme kundër korrupsionit që akuzohet për veprën penale korrupsion pasiv i qytetarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë kryer në bashkëpunim. Po ashtu në Burg janë lënë edhe tre persona të tjerë të arrestuar bashkë me të, Jusuf Gegaj, Mirjam Beu dhe Dritan Dedja. Sipas akuzës, Kariqi dyshohet se ka kërkuar dhe ka marrë përfitime monetare të parregullta me qëllim për të favorizuar disa persona në hetim. Mësohet se prokurori ka rënë në përgjime ku ka marrë 2000 euro rishfet për të lehtësuar masën e sigurisë së një personi të arrestuar. Hetimi është kryer me metoda speciale si përgjime dhe vëzhgime në teren.